Nga partia dhe thonë të o Monika Kryemadhi o Ilir Meta në drejtimin e Partisë Socialiste. Në 2004 kur u themelua Lëvizja Socialiste për Integrim, grupi themelues, edhe pse Monika ishte një nga firmëtarët e themelimit dhe organizatorët, bën statutin që nuk lejohet burr dhe grua në parti. Dhe mbas 2 vjetëve e ndryshuan prapë. Mendoj që meritokracinë në një parti politike nuk e mbyt dot nepotizmi. Nepotizmi është për institucionet shtetërore kur emëron, ndërsa deputeti zgjidhet me vota. Mund të emërojë Ilir Meta deputet, por problemi është nuk të zgjidhin njerëzit me vota. Kjo është gjuhën që ka përdorur ndaj SPAK zonja Kryemadhi, bashkëshorti juaj. Bashkohen një mendim që ka bashkëshorti. Në çdo fjalë që Ilir Meta ka thënë për kapjen e drejtësisë nga qeveria, jam shumë dakord. Për mënyrën, mendoj që e them përsëri, vjen revolta, sepse njerëzit në një moment edhe revoltohen. Mendoj përsëri dhe vazhdoj, mendoj SPAK-u është një vegël e Edi Ramës dhe betejë ajo nuk është. Jeni dakord me sulmin ndaj Dumanit? Më fal, të bëj një pyetje. Ju duket normale ju që gazetat e Rion Velis hapin faqet e para në 7 të mëngjesit me njoftime që SPAK-u çon tek të tjerët? Pra lajmi kalon nga gazetarët, nga gazetat e Rion Velis përpara se të vijë qytetarët. Po dhe kjo është dyshimi i ndjerësuar nga bashkëshorti juaj zonja Kryemadhi ditët e fundit deklaratat publike. Po mua më shumë se ç'm ka sulmuar Edi Rama, Rion Veli, ai pse nuk u dhimbset kjo ju? Po ju dhim se çka juve pse si bashkëshorti. Bashkëshorti nuk ka nuk më ka sulmuar si bashkëshorti, më ka sulmuar si politikane. Po kështu i ndjen. Por si? Si politikane ndjeni. Po keq ju ka ardhur juve që Erion Velia i ka paditur në SPAK maman time, fëmijët e mi. Do kandidoni për presidentet partisë Lirizë Jan Kryemadhi? Zonjë kandidoj me mendime, nuk kandidoj me kandidatura.